Bordi Transparencës ul sërish çmimin e karburantit, 1 litër naft do tregtohet me 211 lekë deri të mërkurën. Shefi i diplomacisë europiane deklaron në Tiranë se nuk ka ende një datë për hapjen e negociatave, unioni fokusuar te lufta dhe kriza ekonomike. Sot mbushen 14 vjet nga tragjedia e Gërdecit, familjarët e viktimave kërkojnë drejtësi, vetëm nën hetim ish ministri i mbrojtjes Fatmir Mediu. Edicioni 8 i Gjeniu të Vogël vjen sonte në mbrëmje në Vision Plus, fëmijët do të interpretojnë pjesë nga krimtaria shqiptare dhe ajo botërore. Arman Duka merr mandatin e 6 në kryet Federatës Shqiptare të Futbollit, zgjidhet me 37 vota pro, shoqata e Tiranës bojkoton procesin. Përshëndetje zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të orës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vision Plus. Bordi i Transparencës ka vendosur të ulë sërish çmimin e karburantit. 1 litër naft do të tregtohet me 211 lekë për litër deri të mërkurën. Ndërkohë çmimi i gazit ka mbetur i pandryshuar. Këtë të martë dhe të mërkur, 1 litër naft dhe benzin do të shitet në pikat me pakic me 211 lek për litër ose 6 lek më pak se nga e premtja kaluar. Ky është çmimi rishikuar nga Bordi Transparencës i ngritur për të monitoruar tregun e karburantëve. Dërsa sa i përket çmimit të gazit, ai do të mbetet i pandryshuar duke u tregtuar me 93 lek për litër. Kjo tendencë rënë se çmimi të naftës vjen në të njëjtën linjë edhe me çmimin për fuqi që po tregtohet në bursa ndërkombëtare, ku këtë të martë arriti në 97 dolar. Ekspertët e hidrokarbureve thonë se ndërhyrja në treg të lirë nuk është rekomanduashme, por qeveria po paguan politikat e saj të gabuara ndër vite, pasi në këtë sektor nuk ka konkurrencë. Që të ndërhysh në tregjet e lira është absolutisht e pamundur nga një qeveria, sepse tregjet i përgjigjen ligjeve të ofertës dhe të kërkesës. Kështu që qeveria sot po paguan dhe do paguaj mëkatet e së shkuarës për të gjithë modelin e gabuar ekonomik që ja ka ndërtuar në të shkuarën, për gjithë modelin social të gabuar që ja ka ndërtuar në të shkuarën. Dervishi shkon më tej kur thotë se në rastet të tilla pasigurisht të larta e rëndësishme është mangja e abuzimeve të tregtarëve. Në fakt, ajo çfarë kemi bërë re është që përqindja e lëvizjes së çmimit në bursën ndërkombëtare nuk korrespondon me përqindjen e lëvizjes së çmimit në tregun lokal këtu. Pra, bursa rritet, këtu çmimi rritet më shumë. Bursa ulet, çmimi këtu nuk ulet aq shumë. Kështu që nuk ka një raport të drejtë midis tregjeve ndërkombëtare dhe tregut lokal. Kështu që këtu, mbase, ndërhyrja e qeverisë mund të ketë kuptim në mënyrë tillë që të stabilizojë dhe të barazojë ato luhatit e bursës me të njëjtin efekt që duhet të japë edhe në tregun lokal. Shumë vende kanë marrë masa duke ndërhyrë në taksa dhe tatime për të frenuar sadopak dallgën e shtrëngtimit të çmimeve për njësër produktesh bazike. Ministra e Bujqësisë ishte sot në Beograd ku u takua me homologun e saj serb, ata siguruan se kontratat me kompanitë shqiptare për grurin dhe miellin nuk do të pengohen. Ndërsa vendet e rajonit janë duke marrë masa për të kufizuar import-eksportet për të siguruar rezervat e nevojshme në rast përshkallëzimit të luftës, Serbia nuk do të bëhet penges për produktet e saj drejt Shqipërisë. Garancia është dhënë pas takimit në Beograd të ministres së bujqësisë Frida Krivca me homologun serb. Dy zyrtarët kanë rënë dakord se lëvizja e lirë e mallrave nuk do të pengohet në kuadër edhe të nismës Ballkani i Hapur. Kjo marrëveshje funksionon dhe kontratat e lidhura tashmë mes bizneseve shqiptare dhe serbe për importin dhe eksportin e produkteve të ndryshme, përfshirë ato të misrit apo të grurit, do të vijojnë normalisht. Ne garantuam njëri tjetrin për një bashkëveprim dhe bashkërendim institucional të mirë kuptuar mes njëri tjetrit dhe është shumë rëndësishme që kompanitë shqiptare do të kenë mundësin që kësa jave të mund të vijojnë biznesin e tyre normalisht për importet e grurit dhe të misrit. Serbia është një vend nga i cili ne importojmë drithra, vaj, lule dielli dhe produkte të tjera ushqimore, ndaj mbyllja e eksporteve do të sillte një anomali në treg, aq më tepër në këto kohë kur qytetarët të ndikuar edhe nga paniku po bëjnë blerje të pazakonta.
Vaj është një nga produkte që ka pësuar rritje të ndjeshme ditët e fundit, importuesit thonë se kjo është pasojë e luftës pasi Ukraina dhe Rusia janë dy nga prodhuesit më të mëdhenj. Në këto kushte, kompanitë janë duke parë mundësinë për furnizimin nga tregjet të tjera. Vaj i lulediellit është një nga produktet e shportës që ka pësuar rritjen më të madhe të çmimit në këto ditë krize. Aredi Sado, drejtor në një prej kompanive më të mëdhaj që importon vaj për vendin, shpjegon për Vision Plus se shtrëngtimi me rreth 50 lek vjen si pasojë e luftës në të cilën janë përfshirë dy prodhuesit më të mëdhej botror të vaj të lulediellit. Buron nga lufta që po zhvillohet sot midis Rusisë dhe Ukrainës, këto dy vende sot përfaqësojnë 80% të prodhimit botëror të vaj të lulediellit. Në momentin që flasim, Ukraina nuk eksporton. Ndërkohë, Rusia për momentin po eksporton shumë pak, ky 20% që tjetër që përfaqëson, që kryesisht është Argentina dhe disa vende të tjera të rajonit evropian, të cilat prodhojnë vaj lulediellit, duke patur sasi shumë të vogla, automatikisht kanë rritur çmimet. Importuesit e vaj thonë se tregu botëror është përfshirë nga pasiguria, sepse është prishur zinxhiri i prodhimit në dy vendet kryesore. Ndaj po shihen tregje alternative si Bullgaria, Serbia apo Hungaria, njësoj si në rastin e grurit për të garantuar furnizimin për konsumatorët. Sot që flasim, për të dalë, për të bler vaj lëng, po themi, burimet më të afërta janë Bullgaria, shumë pak Serbia. Shkon sot kosto e 1 litri vaj lulediellit të ambalazhuar në vlerën 428 lek të reja, me gjithë të fshë. Kur nisi vala e rritjes së çmimeve, një pjesë e konsumatorëve shqiptar u dyndën në përmarkete për t'u furnizuar për një periudhë më të gjatë kohore dhe kjo ka bërë që stoku i kompanive të ulet. Për rrjedhoi pritshmëritë e operatorëve për të shitur vaj lulediellit në 2 muajt në vijim, janë më të ulta dhe thonë se sot po mesatarizojnë stokun me çmimin për të zbutur sa më shumë efektet negative për biznesin. Shefi i diplomacisë europiane Josep Borrell ishte sot në Tiranë ku tha se nuk ka ende një datë për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Në takimin me kryeministrin Rama u fol për luftën dhe krizën e çmimeve. Madje Borrell tregoi se fatura e energjisë për shtëpi në Spanjë ka shkuar nga 50 në 500 euro. Edhe kjo vizitë e radhës e një prej përfaqësuesve të lartë të Bashkimit Evropian në Tiranë u mbyll pa një datë për hapjen e negociatave antarësuese për Shqipërinë. Shefi diplomacisë në BE, Josep Borrell, foli se zgjerimi familjes evropiane me vendet e Ballkanit perëndimor është në horizont, por ende nuk sheh aty ndonjë mundësi të tejkalimit të vetos bullgare ndaj Maqedonisë së Veriut. Gjasa është që edhe përgjatë presidencës franceze të Bashkimit Evropian, deri në fund të qershorit, as Shqipëria dhe as Maqedonia e Veriut të mos i nisin negociatat antarësuese. Shqipëria i ka përmbushur tashmë me kohë të gjitha kushtet. Nuk është një datë e caktuar, por është horizonti dhe koha. Nuk ka të bëjë me shpejtësinë e zgjerimit të procesit me shtetet e tjera, por ka të bëjë me situatën e përgjithshme politike në Europë. Përballë përkeqësimit të mundshëm të krizës së çmimeve të energjisë elektrike, karburanteve, produkteve ushqimore, si pasojë e sanksioneve të vazhdueshme ndaj Rusisë, kryeministri Edi Rama kërkoi mbështetje financiare nga BE-ja. Nëse Bashkimi Evropian do të ketë një plan për të mbështetur vendet, qoftë për përballimin e krizës energjetike, qoftë për përballimin e pasojë e tjera të luftës, të mos e lërë Ballkanin perëndimor jashtë, siç e lanë kur bën skemën e parë të shpërndarjes së vaksinave. Imagjinoni një plan nga këndvështrimi ekonomik dhe pasojat ekonomike të luftës. Sigurisht që ky plan do të përfshi patjetër Ballkanin perëndimor, me do e mos, por mos mendoni se do të jetë një plan ekonomik për t'i dhënë përgjigje çdo lloj sfide të mundshme brenda NATO-s. Unë, për shembull, po paguaj faturën e energjisë në Spanjë. 50 euro ka qenë më parë, ndërsa tani ka shkuar 500 euro, pikërisht njësia e mëparshme. Kjo ka ndodhur në të gjithë Europën. Çmimet e energjisë elektrike janë rritur të paktën 6 fish. Nafta, karburanti që përdor për makinën në Bruksel, është më shumë se 2 euro litri. Po aq shqetësues, Josep Borrell vlersoi propagandën që Rusia po bën për luftën e saj ndaj Ukrainës në Ballkanin Perëndimor, gjë për të cilën Edi Rama tha se po e ndjek me kujdes të veçantë. Dezinformimi rus është një fjalë që ne e përdorim për të folur propagandën dhe gënjeshtrat sistematike është rritur. Ne e shikojmë dhe e perceptojmë këtë gjë. Ne duhet ta kuptojmë dhe të përballemi me influencën ruse, kudo ku ajo ndodhet në Ballkanin Perëndimor, në disa vende më shumë se në disa të tjera. Akuza se Shqipëria po furnizon Ukrainën me mercenar së bashku me
Kosovën, radhë parë njëherë pas i bas, nuk diskutohet. Por edhe shqetësuese, ne po ndjejmë shumë vëmendje edhe këtë aspekt. Sot janë mbushur 14 vjet nga tragjedia e rënde e Gërdecit, shpërtimi i fuqishëm në fabrikën e demontimit të armëve dhe municioneve, mori jetën 26 personave dhe la të plagosur mbi 300 të tjerë. Familjarët e viktimave thonë se drejtësia ende nuk e ka bërë detyrën e saj. Pikërisht në këtë vend, i cili është mbuluar nga pirgjet e dheut, ndodhi i reparti ushtarak që u përdor për demontimin e armëve, që shënoi më pas ajo që njihet si tragjedia e Gërdecit. Dhjetra viktima dhe qindra të plagosur, plagë që ende janë të hapura për familjarët. Me shpresën e venitur tek drejtësia që i ka harruar prej 14 vitesh për familjarët e 26 viktimave të Gërdecit, kjo plagë mermeri është i vetmi objekt ngushëllimi. Dilaver Alhasa, ditën e shpërthimit humbi bashkëshorten e tij Shqipen. Si ditën e parë, 15 mars 2008. E njëjta. Për ne do ngjelet e njëjta deri në fund të jetës tonë. Drejtësitë vënë para përgjegjësisë, njerëzit që janë përgjegjës për atë punë, që ne jemi edhe të pakën qetë. Familjarët e tjerë të viktimave rrëfejnë detaje dritëruese që kanë shënjuar jetën e tyre. Kur kemi ardhur atë ditë çdo pell gjaku ka qenë me çdo gjurmë se binte si. Ka qenë me gjak. Edhe mua m'dritet mishi kur e kujtoj. Kë kemi neve të dënuar asnjë. Kjo është politika. Edhe drejtësia që duam. Po drejtësi duhet ke se na jemi tu shkel me koma ata këtu janë bëhin këtu me këtë vend. Zamira Durda, nëna që humbi djalin e saj 7 vjeçar nga shpërthimet, pret që prokuroria e posaçme të dënojë përgjegjësit e vërtet. Kam ishtur për këtë muaj që po pret spaku, sepse e di që është një dosje voluminoze, por gjithsesi nuk e justifikon, sepse ne kemi kërkuar, nuk është se do jetojnë gjëra të tjera, ne kemi thënë me provat që janë në këtë dosje. Tashi nuk e di. Nuk di të them asnjë përgjigje Zamira për këtë, se ku ndodhet kjo dosje. 14 vite më parë nga shpërthimet në Gërdec, humbën jetën 26 persona të pafajshëm dhe më shumë se 300 të tjerë u plagosën. Prokuroria e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit po vijon hetime ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu, por prej 7 muajsh familjarët e viktimave të Gërdecit që e paditën për shpërdorim detyre nuk kanë asnjë të dhënë mbijetësurinë e dosjes. Pas 7 muajsh hetime për çështjen Gërdeci dhe ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu, familjarët e viktimave ende nuk kanë marrë një përgjigje për ecurinë e dosjes. Zamira Durdaj e ëma e 7 vjeçarit Edison Durdaj që gjeti vdekje në këtë tragjedi, pohoi për Vision Plus se nga nesër do të interesohet në prokurorinë e posaçme antikorrupsion për të marrë një përgjigje për hetimet e deritanishme. Ajo thotë se një dekadë gjysmë pas shpërthimit tragjik, asgjë nuk është zbardhur dhe asnjë fajtor nuk gjendet pas hekurave. Më 6 maj të vitit të kaluar, Feruzan dhe Zamira Durda, prindër të 7 vjeçarit Edison Durda, i cili gjeti vdekjen pranë fabrikës së demontimit të armëve, dorëzuan një kallëzim penal në SPAK kundër ish-ministrit të mbrojtjes për kohën Fatmir Mediu. Kësaj radhe procedimi penal gjeti terren hetimor pas ndryshimeve ligjore të 2012-s dhe 2017-s, që zhvishnin nga imuniteti zyrtarët e lartë. Një arsye pse aso kohë ish-ministri Mediu i shpëtoi hetimet. Kjo bëri që gjykata e posaçme apelit në shtator të 2021-shit të rikthente dosjen famkeqe Gërdeci për hetim. Nën akuzat e shpërdorimit të detyrës dhe shpërdorimit të detyrës në bashkëpunim me subjekte ushtarake, Fatmir Mediu bëri rekurs në gjykatën e lartë, por kjo e fundit e refuzoi, duke i hapur rrugë hetimeve të mëtejshme. Disa studentë të Fakultetit të Shkencave Sociale dhe të Natyrës kanë bojkotuar sot mësimin, ata kanë paralajmëruar se do t'i bashkohen protestës për çmimet e kryeministria. Një pjesë e studentëve të Fakultetit të Shkencave Sociale dhe atyre të Natyrës kanë bojkotuar mësimin për të protestuar në lidhje me rritjen e çmimeve. Donë se nuk ishin të shumë në numër dhe nuk ishte një organizator, ata bën thirrje në ambientet e jashtme të fakultetit që të gjithë të bashkohen tubimit të përditshëm të orës 17.
E rëndësishme është që sot studentët të jenë masivisht në shesh, edhe më pas do shihet mënyra e organizimit, mënyra e komunikimit me njëri tjetrin, bashkë me fakultetet e tjera, me që jemi në të njëjtën situatë, do koordinohemi që në orën 4:30 të mblidhemi si student në sheshin Skënderbej edhe të marshojmë drejt kryeministrisë si student. Sot orën 5 të çarbit të gjithë së bashku, student, punëtor, njerëz të dëshëm. Mëtej studentat bën të ditur se shumë kërkesat të tyre të propozuara që në dhjetor të vitit 2018 nuk janë plotësuar. Si shqetësim kërësor, ata ngritën mungesën e shërbimeve të kartës së studentit. Ajo që është shujtë atëhere e pakti për studentët ka qenë një pakt që qeveria e ka bën me veten e saj, edhe nga gjitha ato kërkesa ne kemi akoma probleme edhe akoma asnjë nga ato nuk është plotësuar mirëfilli. Karta e studentit që është një skandal, tallen me kartën e studentit, nuk ofron asnjë nga 5 shërbimet, 5 shtyllat kryesore të shërbimeve, që janë ushqimi, strehimi, bibliotekat, konviktet, do me thënë gjitha ato që studentët në përdiqëmërin e tyre përbalen me çmime të vështira, nuk i mbulon karta e studentit. Të rinë thanë se nëse nuk ngrenë zërin sot, nesër do të jetë shumë vonë. Rritja çmimeve është një krizë, ne e vuajmë më shumë, ne jemi ato që paguajmë faturat, ne sot duhet të reagojmë ndaj padrejtësive që po na bëhen. Një popull që nuk reagon, ai është i destinuar të përfundoj në komunizëm. Dohet shumë vonë për Shqipërinë tonë, dohet shumë vonë për atë dhunë, dohet shumë vonë për ato që kanë dhënë jetën për këtë vend. Studentët e Fakultetit të Shkencave Sociale, atyre të Natyrës si dhe studentët e Universitetit Bujqësor të Tiranës do të mblidhen sot fillimisht në sheshin Skënderbej në orën 16:30 minuta për të marshuar më pas drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit për t'u bashkuar protestuesve të tjerë. SPA ka dërguar në gjyq të Mag Gëllçin, ish drejtori i Radio Televizionit Shqiptar për shpërdorim detyre. Po ashtu të pandehur për shkelje barazie në tendere janë marrë tre vartës të ti, Julian Tapia, Ervin në Muria dhe Alban në Malaveci. Ish drejtori i RTS-s është arrestuar në 8 tetor të vitit kaluar, pasi kishtë shpallur procedurën e tenderit më herët se sa të merte miratimin nga autoriteti medjave audiovizive. Po i fjalë për krimin e kanalit RTS Agro, tenderit të cilit është zhvilluar në vitin 2018 në vlerën e 87 milion lekve. Të dënuarit me vendim të formës së prerë tashmë kanë një mundësi të punojnë dhe duke qenë në qeli. Ata mund të ushtrojnë profesione të ndryshme, jo vetëm brenda burgut, por edhe në sektorin privat. Ky është Kastrioti Ramazani, një prej të burgosurve që po vuan dënimin në burgun e Durrësit. Prej një vitje gjysma, i ndodhet në qeli pasi është dënuar për vjedhje me 8 vite. Kastrioti tregon se nga muaj tetor ka filluar punë në kuzhinën e burgut. Me ligjin e ri ai do të përfitojë edhe një pagesë mujore. Do më ndihmoj bollshëm për fëmin tim, t'ia çoj të ushqehet sepse jam një familjar me një nuse që është pa punë, i vetëm krapunë janë dhe çon. Unë jam këtu për një vitje gjys i dënuar. Jam dënuar 8 vite burg. Për një vjedhje, dhe me thoni bje për 75.000 lek në muaj. Po aj, sa më stërim pa bugën e gojës? Në burgun e Durrësi deri më tani kanë filluar pun 15 të dënuar. Si pas Ministrit të Drejtësis Ulë Simanja, në total janë parashikuar të punësojnë 380 të burgosur në të gjitha institucionet e vuajtjes së dënimit. Është një program ambicios, për ertë par implementohet ligji i ri për të drejtat dhe trajtimin e dënuarve me burgim, tashmë punësimi në burgje do tjetë jo thjesht dhe vetëm në administratat e EVP-ve, por edhe me sektorin privat. Jemi në bisedime e sipër në burgun e Fierit për të punësuar 200 dënuar me sektorin privat, po ashtu edhe 70 të dënuar në institucionin e vujtjes dënimit në rreth të Malësisë Madhe, dhe në total do tjenë 380 dënuar deri në fund të vitit që do të punësojnë. Të dënuarit që do të punojnë brenda administratës së burgjeve do të paguhen me 25% të pagës, kurse ata që do të bëjnë punë në bashkëpunim me sektorin privat do të marrin pagën minimale. Nga ky ligj përfitojnë vetëm të dënuarit me vendim të formës së prerë.
2000 kapsolla u sekuestruan nga policia e Durrësit, operacioni koduar ditë vere u zhvillua në zonën e shkëmbit të Kavajës, ndërsa u arrestuan Arif Qerimaj 32 vjeç, Xhem Vaka 22 vjeç dhe një 18 vjeçare. Ata u kapën gjatë momentit që po shkëmbenin kapsolla me parat. Sipas policisë, 32 vjeçari Arif Qerimaj kishte ardhur nga Përmeti për të shitur kapsollat elektrodetonatore dy të rinjve. Ndaj tyre rëndojnë akuzat për veprën penale, prodhim dhe mbajtje pa leje armëve luftarake dhe municionit, dhe trafikim i armëve dhe i municionit. Spektakli muzikor Gjeniu i Vogël nison të nëmbrëmje rrugtimin ekranin e Vision Plus. Talentet e vegjël të ngjiten në sken për të performuar pjesë nga krimtaria shqiptare dhe botërore. Talentet e vegjël të spektaklit Gjeniu i Vogël janë gati të nisin rrugëtimin e tyre muzikor. Edicioni i 8 çel siparin e tij në ekranin e Vision Plus sonte në mbrëmje. Çdo të martë, fëmijët që do të përbëjnë zërat e ardhshëm të muzikës do të konkurrojnë mes tyre, ndërsa juria profesioniste, e cila garanton një seleksionim të hapur dhe transparent, do të vlerësojë gjenitë e rinj. Pak emocione, po ndihem shumë mirë edhe me zi për pes të këndoj. Nuk kam emocione, ndihem shumë i lumtur për këtë fazë që kam kaluar. Nuk kam emocione edhe me zi pres të ipi në skengë. Për gjatë 17 javëve, fëmijët do të konkurojnë dhe performojnë një pjesë të mirë të krijimtarisë më të suksesshme muzikore, shqiptare dhe botërore. Ndihem shumë mirë, kam pak emocione, po mirë jam. Do performoj Kore dhe Make You Feel My Love. Kore, këtë spanjishtet ma ka zhitë profesori mi kantës Erik Loshi, dhe këtë Make You Feel My Love, një nga mësueset këtu të Gjeni i Vogël që do punoj me të. Të dyja do interpretojmë dhe nuk është gjere, se në zakonisht në festival e bashkë interpretojmë. This is me, e kemi përzidhur vetë, me mësën tonë, dërsa këngën tjetër kemi përzidhur me Gjazi Adin. Evil Like Me dhe Asamana të nda Filiqeles. Evil Like Me kam këngë që kam kënduar ishe vogël, ndërsa Asamana është këngë kanto, të cilën unë kam shumë qef. Ky superproduksion, i cili premton shumë surpriza, mban firmën e Pandi Laços, Bledi Laços dhe Adi Hiles si autor të ti. Natën e partë të spektaklit do të keni mundësi të ndishtni sonte në mbrëmje në orën 21 vetëm në ekranin e televizionit Vision Plus. Teatri Operas dhe Baletit ka sjellë për publikun veprën e njohur Gizel. Solistët thonë se interpretimi është një sfidë më vete, pasi duhet përcjell drame fort e një dashurie të pamundur mes dy të rinjve. Odeta Dishnica dhe Ervis Koçeku janë dy prej solistëve të baletit Gizel, i cili është ngjitur në skenën e teatrit kombëtar të Operës dhe Baletit. Ata sjellin historinë e pamundur të dashurisë mes dy të rinjve përmes kërcimit që shndërrohet në një dialog dashurie. Vepra me dy akte, me një mesazh të fortë, përmbledh elementët klasik të legjendës së lashtë gjermane dhe për herë të parë në skenën shqiptare, është të vënë në vitin 1988. Baleti Gizel është një balet i cili është hyrë në repertorin botëror. Unë e shijoj jashtë mase, edhe pse kam kërcyer disa herë të tjera. Do të thotë që sa herë e vë në skenë ka veçantinë e saj, ka një dramë shumë të fuqishme që momentin kulminant e adhuroj. Duke menduar që është një balet romantik, është dhe një prallë, do të thotë, të fut shumë thellë brenda në të gjithë komponentët që përmban baleti, por që duke qenë se i përket një prallë, jo çdo gjë është realitet. Edhe pse shfaqja ka një produksion të rësisht të ri në skenografi, kostume apo strukturë skenike, ajo u realizua mbi të njëjtën ide koreografike. Për Ervis Koçekun, këto janë debutimet e para si solist, ndaj dhe vështirësitë janë të mëdha. Është diçka shumë e vështirë, duke qenë që duhet të ndjekësh muzikën, ta shprehësh nga ana interpretative me duar, me lëvizje, me mimikën e fytyrës. Por duhet kesh parasysh edhe teknikën e baletit klasik, që është shumë strikte dhe është goxha e vështirë. Duhet jetë, janë të gjitha pozicionet që duhet mbajtur dhe mesazhi që duhet përcjellësh te publiku. Baleti Gizel do të vijojë të shfaqet në Teatrin e Operës dhe Baletit për të gjithë artëdashësit deri më datë 16 mars.
Me 37 vota pro, Armand Duka siguroi mandatin e 6 si presidenti Federatës Shqiptare të Futbolit, ndërsa kandidati tjetër mori vetëm 4 vota. Shoqata e Tiranës e bojkotoi procesin me argumentin se gjykata i shpalli të palishme zgjedhjet në shoqatat rajonale të futbollit. Armand Duka fitoi mandatin e 6 si president e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe do të drejtojë këtë institucion edhe për 4 vitet e ardhshme. Në asamblen zgjedhore ku morën pjesë 43 delegat, kreu aktuali i Federatës mori 37 vota, kundrejt 4 të Suleman Starovës. Në garë i regjistruar ishte edhe Dritan Shako Hoxha që nuk mori asnjë votë. Vetë Shako Hoxha refuzoi të merrte pjesë në procesin zgjedhor duke e quajtur një garë false dhe jo të ligjshme. Procesi zgjedhor për presidentin e federatës dhe komitetin ekzekutiv i parapriu një fushat të edhe tensionuar për zgjedhjet në shoqatat rajonale të futbollit, një pjesë e të cilave përfundoi në dyert e gjykatave. Pikërisht si pasojë e këtyre përplasjeve të forta, ku përfshi edhe kryebashkia ku i Tiranës Veliaj, si aksioneri klubit Bardhe Blu, delegatët e shoqatës rajonale të futbollit Tiranë, pal kundërshtare me Armand Dukën, nuk ishin të pranishëm në zgjedhjet e kësaj të martë. Por mbetet e paqartë nëse refuzuan të merrnin pjesë apo nuk u pranuan në asamble. Përveç kreut të federatës, delegatët zgjodhen me vote edhe 10 anëtarë të komitetit ekzekutiv, ku më i votuari ishte Arben Dervishaj. Zgjedhjet në FSHF u ndoqën nga afër nga zëvendës presidenti UEFA Zbonjek, si dhe nga zyrtarë të FIFA-s. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacionet e në çdo kohë, mund klikoni në adresën tonë të internetit dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.